5 minuta me Zotin. Njohuri të reja. Jezusi u tha nxënësve të vet: kam edhe shumë të tjera për t'ju thënë, por tani s'mund t'i kuptoni. E kur të vi ai, shpirti i së vërtetës, ai do t'ju udhëzojë ta njihni tërë të vërtetën. Jezusi u foli nxënësve të vet për rolin e shpirtit mbrojtës, i cili do të jetë gjithmonë me ata që do t'i përjashtojnë nga sinagogat dhe do t'i paraqesin në gjyqe. Do të jetë me ata që do t'i gjykojnë dhe do t'i dërgojnë në vendet e vdekjes, vetëm pse janë nxënësit e tij dhe se besuan në Ungjil. Shpirti i hyj do të jetë me ta, do t'i ngushëllojë dhe do t'u ndihmojë që të mbeten besnik deri në fund. Të tillët shumë shpesh me këngë në gojë do të hyjnë nëpër arena ose do të ngjiten në tribunat e vdekjes. Do të jenë të guximshëm dhe do të luten për ata që i mundojnë, sepse në vetvete e kanë fuqinë e shpirtit mbrojtës. Kështu do të jetë që nga nxënësi i parë shënjtjefni e deri tek martiri i fundit para ardhjes së Krishtit mbi tokë. Jezusi do që shumë çka të thotë nxënësve të vet, mirë po ndjen se nuk janë të gatshëm. Në atë rast nuk ishin të aftë të mbartin të gjitha ato që donte të thoshte. Dukej të kaloj një kohë e caktuar e rritës dhe e pjekurisë, kur do të jenë të gatshëm të pranojnë atë gjë që atëherë nuk kishin mundësi ta pranonin. Jezusi është i durueshëm, nuk është i dhunshëm. Ai kupton nxënësit e vet. Kështu është edhe me besimin. Ai rritet dhe vazhdimisht është dalje nga vetvetja. Besimi i përngjan jetës që rritet dhe zhvillohet. Ne të hymë ngadalë dhe gradualisht i zbulojmë gjëra të reja. Vijnë njohuri të reja, janë të nevojshme interpretime të reja. Në situatat jetësore, në kohra të reja, është të nevojshme përgjigja e re e fesë. Sikurse ata që e duan njëri tjetrin dhe janë miq të vërtet, gjithmonë kanë çka t'i thonë njëri tjetrit, ndjejnë se kanë mundësi të duan më shumë dhe të bëhen miq më të mirë. Ashtu edhe feja kërkon prej nesh qëndrueshmërinë, kërkimin e shprehjeve të reja dhe gatishmërinë të japim përgjigje të reja në fe, në hyn. O Zot, edhe unë jam në fillim sikurse nxënësit e tu me të cilët je së bashku në dhomën e darkës së fundit. Nuk kam mundësi t'i zotroj të gjitha në një çast të jetës sime. Kam nevojë të rritem dhe kam nevojë të jemi qëndrueshëm. Edhe mua më thua, o Zot, se nuk kam mundësi t'i mbar të gjitha për një herë. Jam i padurueshëm. Të gjitha i dua për një çast. Shikoj se edhe në të përditshmen time nuk kam mundësi të mbar të gjitha ato gjëra që dëshiroj. Nuk gjej kohë për takim me ty, për lutjet e mia. Nuk ja dal të vizitoj ata që dëshiroj dhe që kanë nevojë për mua. Nuk arri të marr pjesë në atë takim. Nuk arri të përfundoj leximin e librit që shumë kohë përpara kam filluar. Nuk ja dal të ulem me të afërmit e mi që të bisedoj me ta në qetësi. Atë shumë gjëra, o Zot, nuk arriti mbart. Me ndihmo që të mbetem i hapur për gjërat e mira dhe fisnike. Me largon nga qëndrimi mendje madh dhe i vetë mjaftueshëm, se arrita mjaft dhe nuk kam nevojë për gjëra të reja. Nuk dua të mbyllem as të jem i padurueshëm në rritjen e ngadalshme dhe në pjekurinë e fesë. Jezusi premton shpirtin e të vërtetës. Ai do t'i drejtojë nxënësit me pedagogjinë e vet në të gjitha ato gjëra për të cilat kanë nevojë për t'i kuptuar dhe për ta pranuar Ungjillin. Ai do t'u ndihmojë që edhe ata të jenë pedagog të atyre që i udhëheqin në të vërtetën. Edhe sot kemi nevojë, o Zot, për ata që na udhëheqin në të vërtetën. Dhuroju shpirtin tënd.
Le të jenë promovuesit e guximshëm të së vërtetës. Jepu durimin. Le të jenë të gatshëm që ta ndalojnë ecjen e vet duke e përshtatur me ecjen e atyre që udhtojnë me ta në rrugë. Ti këtë gjë e tregove në mënyrë të pakrahasueshme gjatë udhëtimit për ne Emaus, kur e përshtate ecjen tënde me hapat e nxënësve të tu të vuajtur dhe të dëshpëruar. Ai s'do të flas prej vetvetes, por do të flas çka të dëgjoj dhe do t'i zbuloj të ardhmen. Ai do të më lavdëroj, sepse do të marr prej simes e do t'ju zbuloj juve. Jezusi i tregon bashkimin mes Atit, Birit dhe Shpirtit Shenjtë. Ju zbulon nxënësve dashurinë që zotron në Trininë e Shenjtë. Ai është kthyer plotësisht drejt Atit dhe flet për Shpirtin që do të vijë për të thënë gjërat që i kanë të përbashkëta, ato që i zotrojnë mes tyre. Jezusi tregon se në komunikimin e tyre ekziston bashkimi dhe harmonia përsosur, prapse prap, secili prej këtyre personave ruan personalitetin. Ne askur nuk do ta kuptojmë misterin e Trinisë së Shenjtë, por nga bashkimi i personave të Trinisë, nga komunikimi i ndërsjellët gjithmonë do të mësojmë. Sikurse Jezusi doli nga bashkësia e Trinisë dhe na tregoi dashurinë e Atit, edhe Shpirti i Shenjtë do të vinë nga Trinia, që në mënyrë të re të na udhëheq në tërë të vërtetën dhe të na mbrojë nga i keqi. Gjithçka ka Ati është imja, prandaj edhe ju thash, merr prej simes dhe do t'ju zbuloj juve. Sa thjesht flet Jezusi për këtë fshehtësi kaq të madhe të fesë son. Ai e lavdëroi Atin dhe na e zbuloi. Shpirti i Shenjtë vazhdon dhe përkryen zbulesën. Ai do ta lavdëroj Atin dhe Birin. Në historinë e kishës do të ngreh njerëzit të cilët në mënyrë të re do të shprehin të vërtetën e njohur, ata që më seriozisht do ta pranojnë lajmin e gëzueshëm që u shpall. A e kam shpirtin e hyjt? A shoh me qartë dhe a dëgjoj më mirë se sa shihet e dëgjohet zakonisht? A dua më shumë dhe a jam i gatshëm të shërbej? Nëse është kështu, atëherë Shpirti i Zotit është në mua. Hyj të frymëzoft që të rritesh në njohuri të reja të besimit dhe të jetës.